Rritet numri i personave që vuajnë nga sëmundja pulmonare, obstruktike, kronike. SPOK është një grup sëmundjesh kronike të sistemit të frymarrjes, të cilat shprehen me vështirësi në frymarrje tek pacientët të cilët më parë janë diagnostikuar me bronkit kronik ose emfizem. Sipas mjekut pneumolog Samuel Cristo, duanpirja është shkaku kryesor dhe më i zakonshëm, por njihen edhe faktorë të tjerë si shkaktar të këtyre sëmundjeve. Sëmundjet pulmonare kronike kanë ardhur duke u shtuar në rang global. Ato sot llogaritet në vend të katërt pas disa sëmundjeve të tjera dhe atyre kardiovaskulare për nga rëndësia dhe për nga mortaliteti i tyre. Faktorët kryesorë renditen duke filluar që nga duampirja që është e para dhe mëtej ndotja e ambientit nga djegjet hidrokarbure, infeksionet e shtuara, bronkiale dhe faktorët të tjere të sëmundjeve që në moshën e fëmiris. Të gjitha ta pacientët të cilët fillojnë të ankohen për marje fryme, për kolu, për sekrecione, të gjitha ta persona duhet të drejtojnë të mjeku për të detektuar në qofë se kanë sëmundje pulmonare kronike ose jo. Mjeku Cristo shton mëtej se për shkak të pandemisë numri i vizitave pranë shërbimit të pneumoftiziatrisë në Spitalin Rajonal të Korçës është rritur ndjeshëm. Gjithashtu ai u bën thirrje gjithë pacientëve që vuajnë nga sëmundjet pulmonare kronike të ndjekin këshillat e specialistëve duke mos neglizhuar mjekimin e tyre. Numri i vizitave për shkak të pandemisë ka qenë rreth 20 vizita në ditë, por dhe vizitat e tjera dhe konsultat e tjera në urgjensët të cilat janë në paq. Ne kemi pasur të sëmurë me sëmundje pulmonare kronike të cilat janë infektuar dhe me COVID dhe gjendja e tyre është rënduar së tepërmi më tepër se sa të sëmurët e tjerë pas sëmundje bashkëshoqëruese. Personat të cilat njifen si të sëmurë me sëmundje pulmonare kronike nuk duhet të neglizhojnë në mjekimin e tyre, duhet të drejtojnë fillimisht te mjeku i familjes, qoftë fizikisht, qoftë me mjetet e tjera komunikimi, të vazhdojnë mjekimin e tyre me pompa bronkodilatore, të vëzhgojnë të gjithë simptomat e mundshme që ata ndjejnë në trupin e tyre dhe të paraqiten për të kryer ekzaminimet e nevojshme për të përjashtuar COVID-in në radhë të parë dhe më pas për të vazhduar mjekimet e sëmundjes pulmonare obstruktive. Si pas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, sëmundja kronike e frymarrjes, ose si që njëtë ndryshe SPOK, është një nga shkaktarët kryesor të vdekjes dhe mortalitetit në nivel global me parashikim që deri në vitin 2030, SPOK-u do tjetë shkaku i treti vdekjes nga sëmundjet kronike në nivel global.